Mirë se vini në shtëpinë tonë. Mirëmëngjes gjithë, mirë se keni ardhur. Anjeza, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Je bërë si një vajzë e vogël shkollës. Faleminderit për komplimentin. Po, tani pse për sa kohë je e bukur? Mos sigurt se më komplimente. Faleminderit. Po mund edhe ta bësh atje atje vetë shumë bukur me jeshile, do thojon po faleminderit. Të shkon jeshile, sidomos me kombinimin i xhaketës me këtë bluzën sportive, më pëlqen shumë. Po, faleminderit. Megjithatë, me veshjet e tua, her pas herë jep edhe tendenca të fundit se si mund të vishen meshkujt në ditët e sotme. Ndoshta s'jam rasti tipik për të ndjekur si shembull se si mund të vishemi, megjithatë. Mirë, nga ana e shëndetshme, jetës së shëndetshme, besoj që je rasti, je rasti tipik. E di ç'më vjen keq Anjeza, që e vetmja këngë që ekziston, le të themi për produktin që do flasim sot, është një këngë e Bleona Qerret. Po. Mandarin me mandarin, më ke mbi shpinë se si vazhdon këndon si kanarin. Po, po nuk ka problem sepse mandarinës nuk e ngelet atri aspak. Ka vlera shumë të mëdha. Sepse ajo rëndësinë ka si frut dhe është fikse në sezonin e vet e ne sot do të flasim për mandarinat. Ka super vlera, mund ta përdorim në të gjitha llojet e formave, mund ta përdorim edhe frutin në smoothie, lëkurën, në mjeksinë popullore le të themi, në shumë e shumë gjëra të tjera, kështu që vazhdoni ta ndiqni sot duke qenë se do t'ju kënaqim edhe me receta interesante. Disa fakte shumë të veçanta vijnë për mandarinën në këtë moment e menjëherë rikthehemi në kuzhinë për të realizuar super receta. Historia e mandarinës është mjaft interesante. Mandarina është në fakt një shumë llojshmëri e mandarin orange, e cila është vendase në Azin Juglindore. Emri mandarin vjen nga Tanger, një port në Marok, nga e cila tufa e pare frutave mandarin janë dërguar në Azin Juglindore dhe në Evropë. Mandarina është kultivuar për më shumë se 3000 vite në shtete si Japonia dhe Kina. Megjithatë, ky frut i mrekullueshëm nuk arriti në SBA deri në mesin e shekullit të 19. Grupi i parë i mandarinave u solli në Amerikë kur konsulli italian në New Orleans vendosi ta mbillte atë në bazën që rrethon konsullatën. Nga New Orleans, mandarina u dërgua në Florida dhe u bë një kulturë komerciale si fruta të tjera agrume. Florida është bërë e njohur për prodhimin e portokalleve dhe mandarinave. Pema e mandarinës është mjaft interesante sepse është shumë e vogël se shumica e frutave të tjera agrume, që kanë tendencë të jenë më të mëdha. Mandarinat janë të njohura edhe për lëkurën e tyre të ndritshme portokalli, e cila zakonisht është shumë e gjallë si lëvoshka e një portokalli. Pulpa e mandarinave është gjithashtu jashtëzakonisht e bollshme në vitaminën C. Një tjetër fakt interesant është se vaji nga lëkura është në të vërtetë një përbërës në shkrimin e disa likera portokalli. Sezoni i pikut për mandarinat është në mes të dhjetorit dhe janarit, prandaj sigurohuni që të merrni disa mandarina që herët, sepse ato kanë tendencë të shiten shumë kohë përpara se të jenë në gjendje të transportohen. Kur zgjidhni mandarina, ju duhet të shikoni për ato që nuk kanë asnjë dëmtim dhe janë pak të rënda për madhësinë e tyre. Kjo do të thotë se ato janë me të vërtetë të lëngshme dhe duhet jenë shumë të ëmbla. Ju duhet padyshim të shmangni mandarinat që janë të buta ose me myk. Ngjyra e një mandarine në përgjithësi nuk është një tregues i mirë i ëmbëlsisë, prandaj mos u mashtroni duke menduar se ato që janë më të shndritshme janë më të ëmbla. Për të ruajtur mandarinën më gjatë, vendosini ato në një vend të ftohtë, të thatë ose në frigorifer. Do ta nisim ëmbël recetën e parë me mandarinën si mund të ndodhte ndryshe. Receta do të vijë gatuar nga duart e arta të Brunildës që kam rritur në studio. Përshëndetje. Faleminderit, mirë se ju gjej. Mirë se erdhe Brunilda. Mirë se ju gjej dhe juve Florin, se është hera e parë që jemi bashkë në këtë studio tjeder, për këtë sezon. Po jo hera e parë që shihemi në jetën tonë, domethënë jemi miq në Facebook. E ndjekim njëri tjetrin me receta që Brunilda gatuan shpeshherë me komente interesante, kështu që unë të përgëzoj shumë për punën që bën. Faleminderit. Faleminderit. Brunilda të shon në formë dobësuar. Pak. Po, në këtë sezon vjen ndryshe. Tani na tregon pak atë sekretin si e dobësuar. Të ushqemi shëndetshëm. Atëherë, siç e thatë edhe juve, po e nisim ëmbël. Ëmbël. Me një ëmbëlsirë. Atëherë unë kam menduar për sot. Për ditën e sotme të gatuaj një kek që zakonisht e gatuajmë nëpër shtëpitë tona, që shumë anvisa din ta gatuajnë, por do të përdorim diçka ndryshe, do ta bëjmë me sherbet dhe tek sherbeti do të përdorim lëngun e mandarinës. Shiko, era pa që e gjoj. E kemi provuar me lëkura zakonisht, me lëkura limoni. Po, me lëkura, por duke i shtuar lëngun e mandarinës, i japim më tepër shije dhe aromë të mandarinës. Dhe në një farë mënyre ne evitojmë sheqerin që hedhim her pas here për të bërë atë sherbetin e ëmbël, me sheqer do të ketë, po do të ketë më pak. Do të ketë patjetër, por duke i futur lëngun e mandarinës, normalisht i ulet pak më tepër ajo ëmbëlsira që ka. Ka ndonjë formë, jam gjithmonë kurioz. Ka ndonjë formë për ta bërë këtë, le të themi, kekun pa sheqer fare, domethënë, a bëhet keku pa sheqer? Sigurisht që ka. Po ka shije apo?
tani ka shije. Nuk është se ka ndonjë shije e tamam të themi kek. Se zakonisht në shtëpi kur bëhet kek, unë pyetja e parë që kam është dikë, sa kek. Sigurisht, do të jetë sheqer tani. Megjithatë, megjithatë ka edhe disa lloje të tjera të sheqerit, siç është sheqeri kaf, për shembull sheqeri që përdorim që ka më pak glukozë. Ndërkohë që kemi edhe stevia, që është sheqeri bimor, dhe kjo mund të jetë një alternativë tjetër. Për të evetuar sheqerin. Më falni që poja u mërpres hofin në këshu papritur, po sheqer mbetet. Stevia, sheqer mbetet, masa, pasaj. Masa, pa tjetër. Duhet të konsumojmë çdo gjë me masë që të mos na dëmtojnë shëndetin. Atëherë do të fillojmë nga procedura e punës. Për kekun do të na duhen? Për kekun do të na duhen pa tjetër vezët, do të thujem tre kokra vezë. Vezën e plot. Vezën e plot, po, pa tjetër. Sa let i bën vezët Brunilda. Unë po nuk e mata mirë 2-3 herë me thika të vezën kështu. Ka prakticitet në kuzhina, njeza. Atëherë fillojmë i rrahim këto tre kokra vezë. Ne kemi zgjedhur të bëjmë një tavë të vogël. Dhe tre kokra vezë janë mjaftueshëm. E rregulloj me krip dhe piper si fillim apo? Jo. Akoma jo. Me që përmend të tavën, tava që ne do të vendosim kekun e ditës së sotme është kjo tava. Dhe tre kokra vezë pra që janë mjaftueshëm. Atëherë tani do të shtojmë sheqerin. Zakonisht unë jam mësuar që t'ja hedh sheqerin pa mas, por në këtë rast do të përdorim këtë gotën për t'ja u treguar anvisave, ta kenë parasysh që për këtë tavën e vogël do na duhet një gotë sheqer. Cilin sheqer do përdorim? Atëherë unë preferoj të zgjedh këtë kafe. Atëherë do të hedhim një gotë. Një gotë sheqer. Deri tani tre kokra vezë, një gotë sheqer. Tani këtu, meqense thesa shumë, atëherë këtu ne kemi në dorë të hedhim sheqer sa të duam, sepse normalisht do të përdorim edhe tek sherbeti. Kështu që mund t'ia plotësojmë dëshirën Florit sot, të hedhim nuk është çështje dëshire. Pak më pak sheqer. Faleminderit. Kështu që ndodh më një që nuk është çështje dëshire se sa tek pjesa e shëndetshme. Sigurisht që ne nuk do ham gjithë kekun duke përshtuar gjithë masë sheqeri. Duke përdorur sheqerin kafë, ne kemi mundësi që ta rregullojmë pak atë pjesën e dietave, sepse ky sheqer është më i shëndetshëm se sa i tjetri. Megjithatë, ne mund të përzgjedhim edhe një vakt kur mund ta ham këtë kek. Për shembull, mund ta ham në mëngjes, mund ta shoqërojmë, mund të jetë një mëngjes i ëmbël, mund ta ham gjatë ditës, ama ta evitojmë në gjatë pasdites. Ose për ta bërë sa më të rënd, mund ta ham 10 minuta përpara se të flem në darkë. Atëherë unë sugjeroj, duke dhënë ju alternativat tuaja, unë po ju jap një alternativë tjetër. Atëherë është e njëjta mënyrë që ne po përgatisim sot kekun, mund ta përdorim vakt mëngjesi, por pa sherbet. Këtë kek. Mund të përdorim vetëm një copë nga keku që kemi përgatitur me pak sheqer normalisht. Po, patjetër. Edhe të mendosh që ky kek është për të gjithë familjen, ëh, ndoshta edhe nëse të vjen ndonjë mik për të pirë kafën, apo mund ta ndash. Po, mund ta shoqëroj. Edhe me një fingjan çaj pse jo. Kur ti thua për gjithë familjen, kam parasysh familjen time që han të gjithë nga një copë, pastaj tre çerekun e kekut. Ah, kazanin. Po. Atëherë do t'ja shtojmë sheqerin. Megjithatë ndodh shpesh nëpër familjet tona që në momentin që jemi në dietë apo nuk duhet të ham si tek ëmbëlsirat, por shumë nuk blen fare. Nuk blen fare as sallam, që është i dëmshëm dhe frigoriferi rin gjithmonë pas sallam apo për sa i përket ëmbëlsirat bëhen rrallë e më rrallë, kështu që ti evitojmë pak. Po ajo është një alternativë shumë e mirë. Një alternativë tjetër, domethënë larg syve, larg zemrës. Duke hapur frigoriferin neve tundohemi duke parë ushqimet aty, duam teoria famshme që mos e blisë, po bleve, do ta ndrosh. Tamam. Atëherë, ka diçka. Neve tek keku nuk do ta tresim sheqerin si tek pandispanja që jemi të detyruar të rrahim mirë derisa të tretet sheqeri. Në këtë rast nuk do ta rrahim vezën. Pandispanja ne rrahim me të verdhën. Me të verdhën, po, por kjo nuk është pandispanjë, është kek. Kështu që neve do ta lëmë sheqerin të patretur mirë, nuk ka problem, po. Ndërkohë, përpara se ti të vijosh, a mund të ndihmoj me forrën në 100 gradë, duhet ta parangroj? Mjafton të jetë pak e ngrohur përpara, gjithsesi për neve është pak errët, kështu që do presim. Atëherë është momenti të shtojmë kosin. Siç tham, ne do të përdorim masën. Edhe kosi, edhe të lehtë kek, po, kosi, po patjetër, patjetër unë. Ky është kosi veçantë apo kosi thjesht, se duket shumë kremoz? Është kos kremoz. Unë zakonisht kosin e zë vetë në shtëpi, po, e zë vetë në shtëpi, mjafton që ta zihej qumshin mirë. Edhe e zë vetë, kështu që e zë vetë me qumësh të blerë, sigurisht. Me qumësh të blerë, qumësh fshati. Nga këtë qumësat që ndalohen. Po, që ndalohen. Si e blendi, e blendi në njëri legale, për një. Po, unë
e blej tek një person që e një. Tek një person i besuar. Ka të nërë që zakonisht që vjenë si. Ashtu të shuajmë. Para gjykojmë asi, po ku e ke blerë te, kam blerë te katunari. Ku e ke blerë te katunari, sepse kur thua fjallë në katunari, shumë erë me besush me një gjë është 100% dhe themi e freskët edhe bia. Po, pa tjetër. Kam të drejta njëzë në këtë pjesë? Atëherë... Gjithmonë ke të drejtë. Atëherë do të shtojmë edhe një gotë kosë. Thashë, unë jam suar ti pregatisë me sy. Por në këtë rast do të përdorim gotën si mas për t'ja u treguar anvisave që ta kenë parasysh për atë tavën që ne kemi zgjedhur sot. Do mos ju baballarët të dini si bëhet keku, hapni syt. Sa doja të thoja që ky është një kek deri tani i thjeshtë që mund të realizohet edhe nga Floria. Shumë i thjeshtë, patjetër. Mund t'ju bëjmë ndonjë ditë fëmijëve. Po, patjetër. Emisionin që ne shpeshherë i dedikojmë fëmijëve. Një herë në javë ne i dedikojmë fëmijëve rritjes së tyre jetës së shëndetshme, receptave. Atëherë le ta mbyllim që sot njerëza që kur të kemi pjesën e fëmijëve, le të bëjmë një kek. Le ta bëjmë një kek. Ta bëjmë bashkë apo bashkë me fëmijët? Me fëmijët më mirë. Okay. Si thua? U tha u bë. Fëmijë dhe baballar. Po. Shpëtova. Ja. Atëherë do të shtojmë edhe vajin dhe vaj misri. Normalisht, vaj misrit dihet që është më i shëndetshëm se vaj lule diellit, që ka një përqindje të lartë yndyre dhe nuk është po aq e tretshme sa vaj misrit. Vaj misri, ne përdorim produktet e Teutës në tregun shqiptar. Po. Ato janë shumë të mira, vinë nga Italia, është orizi gold, edhe madje edhe pyrësin që do të përdorim. Atëherë tani do të shtojmë miellin. Mielli në këtë rast do ta hedhim me sy, nuk ka nevojë për të hedhur masën. Do të përdorim një nga fryrësat e ëmbëlsirave, që edhe këto i ka firma Teuta, i gjejmë aty. Këto janë gjitha të mbretëreshës, themi ne. Po. Po. Edhe miellin duhet të kemi parasysh që të përdorim miell që përdoret për ëmbëlsira? O, nuk ka nevojë, në qoftë unë nuk e përdor miellin e ëmbëlsirave në shtëpi, përdor një miell të zakonshëm që mund ta përdor për të bërë byrek për shembull, për të bërë një kulac apo ku dëgjon diçka tjetër, çon çika. Dhe nëse kemi përdorur, kemi marrë fryrësin e ëmbëlsirave të Teutës, nuk ka nevojë të blejmë një miell posaçërisht për të bërë kek për shembull. Sepse zakonisht ai mielli që është për të bërë kek ka fryrës brenda. Ne nëse përdorim këtë nuk në rregull. Ja një detaj interesant. Pra mielli keku dhe ka fryrës edhe. Po, po. Atëherë do të shtojmë miellin. Sa gota miell? Do të shojmë masën vetëm sy sa të bëhet. Po, sa ta shojmë ashtu. Ndërkohë, ja njeza mos rikot. Mund të bësh edhe ti një punë, mund të lyejmë tavën. Mirë. Me se jo se të pa se të pa të çunë në fakt që të duhe. Ishte duke u marrë me muhabet. Po pikë jo. Të pa Florin që po punonte shumë duke ngrënë mandarinë. Po, pastaj si zon thash të t'jap edhe ty një punë. Punë shkojmë në fund fundit. Atëherë fillojmë me vinjellin. Dalë nga dalë. Në rregull. Shijo, mandarinat nuk ka problem, mund të hash deri në 1 kg në ditë. Të bëjnë shumë mirë, ka shumë fibra, ka vitamin A, të bëjnë mirë për lëkurën. Tëm sidomos. Dhe mbi të gjitha pastron toksinat nga trupi. Është një tonik fantastik. Që pi alkool, jam alkoolist i thekur, pi çdo natë deri në 5 mëngjesit. Me disa mandarina ose me një smoothie me mandarina, vin vete shumë shpejt. Do të thënë edhe një gjë tjetër për sa i përket mandarinave, që kanë shumë vlerë ushqyese, por shumë pak në kalori. Po. Për 100 gram kanë rreth 34 kalori. Kështu për gjithë ata që kur hapin qesën e mandarinave nuk dinë të ndalojnë, mos u shqetësoni, jepini drejtim. Mandarinat gjithashtu kanë në përmbajtje magnez, hekur, fosfor, proteina, beta-karoten, gjithashtu vitaminat C. Kanë vlera që nga lëvorja e deri tek produkt... Deri tek tulli që ka brënda. Edhe ato fijet që ka brënda mandarina që ndanë këto pjesët e fibrave. Femrat ja e që se i nuk i kanë qepë. Jo, ato janë fibra, janë shumë të mira, nuk janë absolutisht të dëmshme për organizmin. Janë shumë të mira. Edhe mbi gjitha bëjnë mirë shumë edhe për stresin. Na që të sojnë mëndjen, bëjmë një gjumë të rehatshëm, sugjerojmë që shpesherë të merë edhe çajin e përgatitur nga gjethet e mandarinës, mbi të gjitha bën mirë shumë edhe për zemrën. Ka në përmbajtje të lartë fosfori që është shumë i nevojshëm për zemrën tonë. Sa mirë që i ke thënë. Atëherë, faleminderit. Do të përdorim edhe pak nga lëkura e mandarinave, sikurse përdoret lëkura e gjitha krumeve, portokallit, limonit, të lajmit, të qitros. Do të sot
Po flasim për mandarina, do të përdorim këtë mandarina. E çuditshme njerëz, edhe pse nuk e kanë fiks kohën e dur, pra duke ditur që kulmin e tyre kanë 10 janar, janë shumë të ëmbla, shumë mirë. Mira janë. Mandarinat kanë edhe atë aromën fantastike që gjatë muajit dhjetor, kur ndjenim aromën e mandarinave, duke sikur fillonte festa, sikur fillonte viti i ri. Atëherë, po, tamam. Atëherë do të presim imët lëkurën e mandarinës. A një dhe të ka zënë syrja të thikën papagallë, që jeshtë e më? Mund të kërkoj, mund të gjej. Qire mos është nga përparë? Dhe mjafton kaq, sepse neve do të përdorim edhe lëngu në mandarinës tek sherbeti, kështu që do t'ja japim plotësisht aromën e mandarinës. Atëherë, keku është pothuaj se gati. Për t'u vendosur në tavë. Po, do t'i hedhim fryrësin. Zakonisht, kur jemi duke gatuar dy persona, në ndimon tjetri për të hedhur mjelin. Po, tjetri, po, kush është tjetri? Tjetri, ju jeni të zënë. Atëherë, tani ma jep mua, të të ndihmoj. Po, patjetër. Po. Zakonisht e përzihen mjelin, masën e mjellit që kemi për të hedhur tek keku. Po, e përzihen me fryrësin që ta shpërndajmë më mirë. Në këtë rast do më ndihmoni ju. E ke thënë shumë bukur që na ndihmon tjetri, po. Me shumë stil në shtëpi. Aroma e mandarinave është shumë e mirë. Mua më pëlqen pafundsisht, sidomos edhe nëse e përdorim mandarinën tek qirinjt. Dërkohë ne kur ishim fëmijë bënim parfum. Bënim kështu. A je gat? Ah, edhe pak të nga ana tjetër. Si antidiesh e përdorni ta njëzë? Është shumë i keq. Jo, më e kam seriozisht mirë si parfum, po si antidiesh. E kam thënë vogë nuk ekzistonte antidiesh. Gjithë, shihet se kam bërë. Urdhëro. E shikon këtë? Brunita, mos u toti, mos friko. Jo, do të shofë edhe unë të njëse. Shohem të një. Jo, jam përpjekur të të bëj një njeri prej dëbore. Se do të të regoj që nuk përdor vetëm sotën. Prej mandarinë në këtë rast. Një njeri prej mandarinë. E kam prerë bukur. Kur e bërë e ka i shpejt? Ja, me thika, njëza, e pse që në ditë me që rrim kotë. Ja. Wow! Të pëlqen? Të pëlqen shumë. Pa mund... Këmbët i kam bërë pak të trasha, po do të da palestroj. Ke bërë fiksë të shqicin më të matë që kam. Në vërtetë, jo, mos i thuaj këtë gjëra publikisht. Jo, jo, i themi, i themi. Nuk i fshehim asgjë publikut. Mirë se publiku kupton edhe vetë. Atëherë. Ai që ka sy. Fshati që duket zgjidhje. Atëherë. Atëherë po e vendos këtu. Shumë mirë. E kemi lyer me gjalp, siç tham, do ta pudrosim me pak miell që të mos na ngjisi. Që të kemi mundësi ta heqim nga ena më mirë. Furën e kemi gati, do t'a vendosim në furë. Fura është gati, po, do t'a pjekim për 20 minuta me 180 grad. Normalisht e kemi nxehur pak furën më përpara, si zakonisht, si që bëjmë për ëmbëlsirat. Gjatë realizimit të recetave të tjera, sigurisht e ne do të tregojmë edhe procedurën se si bëhet shërbeti i kekut. Pas i tjetë pjekur, do t'i hedhim, do t'a shërbetosim, dhe do t'a shiojmë, do t'a lëmë pak të ftohet. Do t'a aromatizojmë mirë me atë lëngun e mandarinës. Po kemi për të bërë dhe shërbetin, e? Po, po, tjetër, mund t'a bëjmë gjatë recetës tjetër, gjatë kohës që piqet. Ndërkohë që piqet kjo. Një dakord, apo e do t'a lëmë? Dakord, e me. Atëherë, fillojmë e hedhim kekun që kemi përgatitur. Masa është bërë shumë e mirë, dalon në momentin që hidhet. Mund t'a shohësh pak, Flora. Tani, kështu duhet jetë konsistenca. Shif pak dhe shif. Kemi pasur dhe Albën në studio që ka bërë një kek, kemi pasur dhe Brunilde. Mba më në brumi? Moj, Albë, që nga ke bërë me të brumi? Nese, gjithë dhe shumë mire ishë në më mërësirë. Atëherë, për të bërë hapur mirë, e për dasë në pak kosht. Dhe ja japin Flore, ta fusi në furë. Po, ja, fix, kjo është momenti. 20 minuta, për 180 gradë. Atëherë, do të fillojmë me përgatitje me... Po, e vendosim edhe shërbetin, ndjekim dhe një klip më pas e do të rikëthehemi. Oke, e vendosim shërbetin që duhet bërë me. Atëherë, më dimo pak për të ndezur sobët. Tani, shiko, kjo është një kompjuter, funksionon me magji. E dim që është kompjuter, është ndruar studio, janë ndruar gjithë pajisjet, është shumë e bukur, ma kvita sa yra. Skenografi për i fiksat e që kisha më kokë, atë që i thashëm. Ndërkohë u s'pëstua, u morë një tjetër. E ke gatë, e ke gatë. Atëherë do të presim pak dheri sa të nxehim pak tenxhere. Dhe do të përdorim sërisht sheqerin, kafë. Ndërkohë do më duhet edhe luga e drurit. Pa tjetër.
Atëherë do të hedhim 5 lugë sheqer. Do të thënë sheqer te keku, sheqer edhe sherbeti. Edhe sherbeti. Po s'më ngër mua me këtë sheqer. Po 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 po. Moj sheqer. Ju sheqer do të thësi më. Ti po bën dëm, dëm, dëm. Mora sheqer i fare. Tani, kjo mënyra e bërjes së sherbetit duke e kaluar në skuqe, duke karamelizuar sheqerin. Duke karamelizuar sheqerin. Atëherë. Zakonisht sherbeti bëhet, hidhet uji, hidhet dhe sheqeri njëkohësisht dhe e lëm të vlojë. Edhe mjalti hedhin zonjat në shtëpi. Për të mos i hedhur dhe mjaltin, për të mos e bërë akoma më të rëndë. Jo, mjalti nuk është i rëndë, vjen keq tani mos e tepro. Mjalti ka fruktozë, nuk ka zakaroz, ha? Sigurisht, sigurisht, po duke përdorur sheqerin, duke përdorur dhe mjaltin, çfarë bëjmë? Shtojmë sasinë ëmbëlsisë, e ëmbëlsojmë edhe më shumë, po. Atëherë ne përdorim sheqerin kaf për të mos bërë atë procedurë që tha. Edhe të japim edhe ngjyrën e mjaltit të kekut, edhe sherbetit normalisht. Do të bëjmë këtë, do të karamelizojmë sheqerin. Shumë mirë. E përdorim edhe sheqerin e bardhë dhe merr të njëjtën ngjyrë. Në këtë rast për ta pasur më të shëndetshëm përdorim sheqerin kaf. Flori. E kuptova, e kuptova. Kështu që mos kimë rak fare. Po gjithsesi unë nuk është se do të ndroja mendje për për përdorimin e sheqerit. A njëta ku po shkoj? Ja. Po ndihmoj pak, kështu që do të ndihmosh me kripë të tjera. Do të heshim këto gjërat e tepërta. Okej. Sa të filloj të karamelizohet pak sheqerin, do të hedhim ujë. Ujin do të hedhim duke menduar që sasia e longut që na duhet për të zbutur kekun, ne do ta përgjysmojmë sepse gjysmën e sasisë do ta shtojmë lëng mandarina, që ne e kemi shtrydhur dhe e kemi gati. E kemi gati, e kemi këtë këtu. Kështu që ka filluar të shkri paksa sheqeri, po na jep një aromë këtu. Duke qenë se jemi edhe përpara festave, mund të përdorim këtë lloj sherbeti për të shërbetosur ëmbëlsirat e fund vitit. Po, ëmbëlsirat. Unë shërbetos baklavan në këtë mënyrë për shembull. Interesante. Me shije frutash? Jo, me shije frutash, absolutisht. Me këtë lloj shërbeti, me karamelizimin e sheqerit. Mendova më se doja me kështu me mandarinë. Jo, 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 jo. Por i hedhim edhe pak lëng limoni për të mos ngrirë, se normalisht baklavan, për shembull, ne nuk e konsumojmë të gjithën ditët e festave. Do të na ngelet normalisht pak për të konsumuar ditët pasaqe. Baklavaja, baklavaja hahet në fund janarit, domethënë atë. Po, deri në fund janarit na shkon zakonisht dhe duke qenë se jemi në ditë shumë ftohta të dimrit, atëherë i shtrydhim pak lëng limoni që të mos na ngrihet sheqeri poshtë tek Pepsia ku mbajmë baklavan. Atëherë, po ta shikosh Florin, ka shkrirë. Tani do më ndihmosh pak me ujin. Po, patjetër. Dhe tani janë bërë fiks ato karamelet që bënim dikur. Dikur, po, që i hidhnim pak limontos aty. Sa ujë doni tani? Edhe bënim karamele. Vetëm qëndro pak larg, se mund të përcasi në gjë. Kam frikë nga sheqeri me bruni. Ah. Mund të shtosh edhe pak? Po. Avash, avash. Edhe pak? Mund ta mbash më tutje atë apo jo, në rregull. Ja këtu. Do t'i shtëm dhe pak Flori të lutem? Po, patjetër. Edhe pak fare. Ju specialiteti im. Mjafton. Okej. Tani do ta lëm të zihej. Ndërkohë që ka zier sherbeti, do t'i hedhim edhe do t'i hedhim dhe lëngun e portokallit. Mandarinën. Por do t'ja hedhim të mandarinës, po më falni. Do t'ja hedhim në momentin që ka filluar të trashet pak. Okej. Të trashet pak. Do t'i shtojmë edhe lëngun e mandarinës. Të trashet pak me patate, ta hedhim pak me patate. Ka diçka? Jo, jo, absolutisht me patate, se jam dakord tani. Atëherë, duke menduar që edhe kekun e kemi në furr, duhet të presim të ftohet sherbeti ose të ftohet keku. Njëra nga këto të dyja duhet të jenë të ngrohta. Okej, në rregull. Ne kemi nisur në fakt nga pjatat që serviren në fund, e nisëm me ëmbëlsirën, por tani do të kemi një tjetër shije që vjen e kombinuar shumë mirë me mandarinën. Të pëlqen? E di ti Brunilda si bëhet sorbet me mandarinë? Dhe mos më thuaj që e di. Po, më di. E di, po mirë, ti do mbyllësh sy tani se do të shohim një klip se si bëhet sorbet me mandarinë. Përshëndetje. Të dashura Anvisa, sot do bëjmë një recetë tepër të veçantë me frutin e mandarinës, që është një frut istinës. Pa humbur kohë, themi përbërësit kryesor, i cili është lëngu i mandarinës, njëkohësisht kemi dhe 2 kokra mandarinë që do na duhen për të bërë dekoracionin në fund. Kemi 1 kg lëng mandarine të shtrydhur, 450 g sheqer kokër,
kemi 435 gram uj, 10 gram stabilizues ose lidhës akullore, si dhe njëkohësisht kemi dhe 20 gram lëng limoni. Të gjithë komponentët që shojmë në tavolinë do t'i miksojmë me mikser, dore, me blender, që shumë ambisa në shtëpi e disponojmë, dhe më pas do e hedhim masën në makinë të akullores për të bërë sorbeton e mandarinës. Atër pak umbur ko, tek pjesa e ujit, hedhim lëngun e mandarinës, sheqerin, hedhim dhe sheqerin dhe pa hedhur ingredientet tjerë, bëjmë miksimin e masës. Ndërkohë hedhim lëngun e limonit dhe vazhdojmë përzierjen. Dhe në fund edhim stabilizuesin, ose si që njët lidhësi i akullores. Okay. Është e këshillueshme që e gjithë masa e sorbetos, pasi ta kemi përzirë mirë me mikserin, të qëndroj për rreth 20 minuta në frigorifer freskues, në mënyrë që gjithë komponentët të kenë mundësi që të lidhen dhe të pushojnë. Pa umbur kohë e vendosim në frigorifer. Atëherë pas 20 minutave, masën e hedhim në makinën e akullores dhe për rreth 7 minuta akulloria do dalë nga makina. Ndezim makinën. E vendosim në frigorifer për rreth 15 minuta. Frigorifer ngrirës. Tërë si që shojmë, sorbeto është gati dhe bëjmë prezantimin e akullores në gotë. Marë një porcionator akullore dhe hedhim në gotë. Marim mandarinë. Ruajmë pak lëkurë, mandarinë. Qërojmë mirë gjithë pjesën e mandarinës dhe vendosim brenda në gotë. Për t'i dhënë dhe pak aromë sorbetos, hedhim dhe disa fije të lëkurës së mandarinës. Kjo pra ishte sorbetoja e mandarinës që realizuam për sot.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni në shtëpinë tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.